Me siguri që keni dëgjuar për Abraham Lincolnin, sepse është ndër personat më të shquar të historisë amerikane. Edhe jemi duke folë për njeriu që ishte i shqetësuar për të qenë nën e Zotit, sepse sipas tij Zoti është gjithmonë i drejtë. Jeta e Lincolnit është mbushur me të papritura, me zhgënjime dhe drama pafund. Pa çka se leitmotivi i tij ishte interesant, kur bëj mirë ndihem mirë, kur bëj keq ndihem keq. Ai ka lindur në vitin 1809. Në vitin 1816, në moshën 7 vjeçare u detyrua të punonte, sepse familja e tij ishte dëbuar. Në 1818 ai humbi nanën, në 1828 ai humbi motrën, në 1831 ai hapi biznesin e tij të parë dhe falimentoi. Në 1832 ai ishte kandidat në zgjedhjet legjislative dhe humbi. Në 1833 ai mori parahua për të hapur një biznes tjetër dhe falimentoi përsëri. Në 1835 ai takoi një grua të mrekullueshme, bien dashuri me të. Ata fejohen, por ajo vdes. Në 1836, ai ka një periudhë të errët të jetës ti, bie në depresion të thellë. Lëngon i shtrirë në shtrat për 6 muaj rresht, por ai ngrihet. Ai ngrihet dhe në të njëjtin vit, do me thënë në 1836, ai kandidon në zgjedhjet legjislative dhe humbet përsëri. Më 1840 u paraqit si elektor, ai humbi. Në vitin 1842, ai takoi gruan me cilën do të ndante vetëm vdekja. Ata dashurohen, fejohen, martohen dhe bëjnë 4 fëmijë, por humbasin 3 prej tyre. Më 1843 ai ishte kandidat për në kongres dhe humbi. Më 1845 ai u shfaq përsëri në kongres dhe humbi përsëri. Në 1850 i vdes djali. Në 1854 ai kandidoi për senat dhe humbi. Në 1856 kandidoi për zvonës president, nuk mori as 100 vota. Në 1858 a i kandidoi përsëri për senat dhe humbi përsëri. Dy vjetën pas, në vitin 1860, Abraham Lincoln u zgjodh presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A i u zgjodh për 2 mandate, u vran fillim të mandatit dytë. A i ishte një nga presidentet më të respektuar dhe më mendikim në historinë e Shteteve të Bashkuara. Këto detaje në i sjell autori Sokol Neçaj, por jeta e Lincolnit është mbushur me histori interesante, ngjarje befasuese, edhe pikrisht kur i afrohet umnerës, ai ngrihet përsëri. Kur mos u dorëzo? Ky ishte parimi i tij. Unë ecë nga dalë drejt ardhmes time, po kur nuk kthehem mbrapa. Sipas historianëve, Abraham Lincoln është konsideruar gjithmonë si një nga presidentët më të mëdhenj të Shteteve të Bashkuara, krahas me George Washingtonin. Kështu thot telegraf.com në një nga publikimet kushtuar ish presidentit Amerikës. Kjo për arsye se Abraham Lincoln luftoi për ruajtjen e unitetit të vendit në kohën më kritike gjatë luftës civile. Kanë kaluar afro 150 vjet që nga marrimi i asaj lufte, u vëllai luftonte kundër vëllait, dhe reputacioni i Abraham Lincolnit nuk është shpehur as pak. Në kohën e tij ai ishte i dashur për shumë njerëz, të cilët i ngjitën atij nofkën Abe i ndershëm apo Baba Abraham. Ashtu si kurse kundërshtarët e ti e urryen dhe e quajtën tiran. Abraham Lincoln i vinte nga i familje varfër. A ju lindë në një kabin druri me madhësina i dhome në shkurt të vitit 1809. I ati Thomas Lincoln ishte marangos, e oma i vdikë kur djali ishte 9 vjeç. Dhe njerë ka një grua e mirë u kujdes për shkollimin Abrahamit. Atko familja ishte shpërngullur në Indiana. E i bisi që thërishtin u bë një djalë trup gjati hol me shpatula djëra, a ishte i dhënë pas leximit dhe për të marrë një libër hua bënte kilometra të tëra në këmbë. Me qënë se familja Lincoln nuk përparoi, ata u transferua në Illinois. Në Illinois, Abrahami bërit gjitha lojet e punve. Atë koha ishte 21 vjeç dhe kishte filluar të hynte në jetën shoqërore e në debatet e kohës. Abrahami kishte forcë argumentuese. Më 1833 ai filloi të punonte si postier në Jerusalem. Postieri që mbante letrat në kapele udhtonte kilometra në ditë për ta shpërndarë ato e për të bërë miq. Ai u bë i njohur në të gjithë zonën. Edhe një vit më vonë vuri kandidaturën për në dhomën e përfaqësuesve të shtetit të tij. Fitoria në zgjedhje hapi rrugën e karrierës për Abraham Lincolnin. Ai hyri në shkollën e drejtësisë dhe më 1846 u zgjodh antar i Kongresit Amerikan. Kur çështja e skllavërisë u bë çështja më e rëndësishme e ditës, Abraham Lincoln u bashkua me Partinë e Re Republikane të porsa formuar më 1856, që ishte kundër skllavërisë. Më 1858 kjo parti e zgjodhi atë si kandidat për senator në Illinois.
Abraham Lincoln dhe oponenti i tij Stephen debatuan mbi çështjen e skllavërisë në gjithë shtetin e Illinois. Në fillim të vitit 1860, në mbledhje konferenca, Abraham Lincoln mbronte pikpamjen e mosndërhyrjes së shtetit federal, aty ku skllavëria ekzistonte, por nga ana tjetër kundërshtonte përhapjen e skllavërisë në shtetet që po lindin në territoret e reja amerikane. Fjalimet e tij e bindën popullin që ai ishte njeriu më i përshtatshëm për kandidat për president në Shtëpinë e Bardhë. Pas zgjedhjes tij si president, Karolina e Jugut votoi për shkputje nga Shtetet e Bashkuara, duke dalë si shtet i pavarur. Në fjalën e tij të inaugurimit me i ton të butë, presidenti i ri tha se nuk do të ndërhynte në çështjen e skllavërisë, por ai bëri qartë se unioni është i pandashëm. Sipas kushtetutës Shteteve të Bashkuara, theksoi ai, detyra e tij ishte të siguronte zbatimin e ligjit në të gjithë vendin. Për Lincoln, shkëputja nga Shtetet e Bashkuara ishte një refuzim i demokracisë. Ai tha midis tjera se burri dhe gruaja mund të ndahen, por vendi jo. Mesazhi ishte i qartë. Njerëzit e kuptuan që vendin nga ndarja do të shpëtonte vetëm lufta. Lufta civile filloi më 2 prill 1861 dhe zgjati 4 vjetë. Gjatë kësaj kohe, presidenti përballoi vështirësitë shumta edhe brenda kabinetit të tij, madje psoi edhe fatkeqësi familjare. Djali i tij 11 vjeçar, Willie, vdiq në Shtëpinë e Bardhë dhe gruaja e tij gati u çmend nga dëshpërimi. Me gjithë këtë fatkeqësi të madhe familjare, Abraham Lincoln qëndroi si një shtyllë fort për kombin. Në janar 1863, Abraham Lincoln lëshoi proklamat në çlirimet të skllavërve në Shtetet e Jugut, ku skllavëria ishte ende në fuqi. Kthesa vendimtare e luftës u bë me betejën e Gettysburgut, qyteti vogël i Pensilvanisë në korrik të atij viti, që një betejë e vështirë me humbje të mëdha. U vran 3.000 ushtarë të Unionit dhe 4.000 të Konfederatës. Disa muaj më vonë, në Pensilvania, në 19 nëntor 1863, presidenti Lincoln mbajti fjalimin e famshëm që ka hyrë në historinë amerikane si fjalimi Gettysburgut. Ai ishte vetëm 10 rreshta i gjatë, por përmblidhte në vetvete esencën se pse ishte bërë lufta dhe përfundonte me fjalët se gjaku i atyre që u vranë në këtë luftë nuk u derdh kot, se ky vend me hirin e Zotit do të përjetojë një rilindje të lirisë dhe se qeveria e popullit e dal nga populli dhe që punon për popullin nuk do të zhduket nga faqja e dheut. Në inaugurimin e dytë si president, Abraham Lincoln i tha fjalë emocionuese të paharruara për kombin amerikan: me të keqje ndaj askujt, me mëshirë për këdo, me vendosmëri në drejtën, siç ne e jep Zoti ta shohim, le të përpiqemi të mbarojmë punën që kemi në dorë. Le të lidhim plagët e vendit e të bëjmë gjithçka që duhet për të ushqyer një paqe drejte e gjatë, në mes nesh dhe me vendet e tjera. Fitoria e luftës erdhi me dorëzimin e generalit Robert Lee më 9 prill 1865. Lufta civile i kushtoi vendit 600.000 viktima. Megjithëse zhdukja e skllavërisë erdhi si rezultat i luftës, lufta që bërë për arsye nacionale, që bërë për të ruajtur bashkimin kombëtar. Fitoria e luftës konsolidoi idenë se Unioni ishte i pandashëm. Vendi gëzonte dhe presidenti Lincoln po përgatitej për të festuar rikthimin e Shteteve të Jugut në Union. Pikërisht atëherë ndodhi e papritura. Në 14 prill, kur presidenti me shoqen shkuan teatrin Ford në Washington DC, një ekstremist pro-sklavërisë qelloi me armë drejtim presidentit. I goditur në kokë, presidenti Lincoln vdiq ditën tjetër, në moshën 56 vjeçare. Faleminderit.